Janë goditur 4 raste të tjera në Elbasan për shitje të lëndëve të ndryshme narkotike në doza. Si rezultati mega operacionit ndërkombëtar Tempulli, janë arrestuar 3 persona dhe 3 të tjerë janë në hetim. Në lagjen Visarion Gjovani u kap me doza kanabis me vete dhe arrestot një 35 vjeçar, i dënuar më parë për vjedhje. Gjithashtu nga veprimet hetimore rezultoi se ky shtetas kishte fshehur në një kuti doza të tjera të kësaj lëndë narkotike, me qëllim shitjen tek dy shtetas të tjerë që po jetohen në gjendje të lirë, ndërsa një tjetër shtetas po në këtë lagje po jetohet gjithashtu në gjendje të lirë, pasi u gjetën sasi të lëndëve narkotike të dyshuar heroin, e ndarë në doza dhe bërë gati për shitje. Në lagjen vullnetari u arrestua një 34 vjeçar, banues në Elbasan. Pasi gjatë kontrolit fizik u gjetë një sasi lëndë dyshuar narkotike kanabis, e ndarë në dozat e gatshme për shitje. Gjithashtu nga kontrolit në banesë u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, dy thika të dyshuara vepra arti, të trafikuara. Në lagjen 28 nëntori u arrestuan në flagrancë 20 vjeçar banues në Elbasan, i dënuar më parë për veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Pasi gjatë kontrolit fizik, i u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë dyshuar narkotike cannabis sativa, e ndarë në doza të gatshme për shitje. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan, por veprimet e mëdhenjshme.